Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Allahu ne farandrim salavat dhe selamet pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Në shumë raste kur përmenden disa fenomene negative, zakonisht flitet vetëm për fenomenin e pak flitet për ofertën edhe zgjidhjen që ja japim njëri tjetrit në tejkalimin e atij fenomeni ose asaj dukurie ose asaj sjellje ose asaj vepre të keqe që e bëj unë ose është e pranishme në mesin tonë. Gjithë na kemi ndëgju për dëmin e madh që ja bëjnë ekranet, qoftë ekrani televiziv të kaluarën, qoftë ekrani i kompjuterit pak më vonë, qoftë ajo ekrani i telefonit dhe tabletit ose iPadit tash në kohën e fundit të fëmijët e tonë. Gjithë na kemi ndëgju plot fjalime, ligjërata, këshilla, fakte shkencore për pasojat dhe dëmet e mëdha që ja shkakton fëmijëve, sidomos fëmijëve të vegjël, do të thotë qëndrimi një kohë të gjatë në këto ekrane të telefonave dhe tabletave që i kemi të pranishme në shtëpia tonë. Fatkesisht, shumica prej prindërve, babe dhe nanë këtë rast, telefonin dhe tabletin që japin fëmijës e kan shëndru në një zgjidhje për ta dëbu, për ta përzon fëmijën nga jeta e tij private. Tash, private. A ka jetë ma private se me tu me grunë dhe fëmijët e tu? Privaticiteti, nëse kuptohet disi, është qajo kur t'jeshti mrena mureve të shtëpijës tënde dhe jeton me grunë dhe me fëmijën. Mirë po shqipë në që ka bërë jetet sociale dhe mentaliteti postmodernist edhe mentaliteti postliberal ose neoliberal. Njerëzit privaticitet e konsiderojnë jetën e ti me telefonin e ti mrena rreteve sociale dhe aplikacioneve që i ka. Gruja dhe fëmijët më tash janë jashtë privaticitetit ti. Edhe në moment që gruja apo fëmija e pengon atë, ai prodhon mekanizma për ta mbrojtë vetën në këtë botë, duke i largu ata prej botës tonë. Edhe këtu është fillimi i shkatërimit tante edhe i shkatërimit familjes tonë. Edhe andaj, fëmijës nuk duhet i mja dhonë telefonin e vetë, ose gruës, ose fëmijës madhë, apo tabletin që është për mësim dhe për shkollë, vetëm se të hekesh qafën fëmijës nga vetja. Për kundrazi, nëse duam të zgjidhim problemin që vetëshmo është duke paraqit me të madhe, autizmin, vonesën në të folurit, problemin e vonesën e tregimit për nevojën fiziologjike për dalë në tualet, problemin e zhvillimit mental. Këto probleme që i vijnë fëmijëve, problemin me sytë, këto probleme u vijnë fëmijëve për shkak se ata një kohë të gjatë me orë të tëra kalojnë në telefon ose në tabletë. Të pas parasysh se rreziku është i madh dhe kamelon pasoja të shumë të mëdha dhe shumë të rënda në ardhmërinë e fëmijëve tonë, ne duhet të jemi edhe urgjent, edhe emergjent. Do thotë të intervenojmë me gjitha mundësitë që kemi për të penguar që me vetë, me vullnetin tonë, dëshirën tonë, me mjetet tona, me paret tona, me duartet tona, të qojnë fëmijët e tonë shkatëri. Edhe njëra prej ofertave, prej zgjidhjeve që na ndihmojnë që të mbrojmë fëmijët e tonë nga këto pasoja, shumë të këqija që sjell qëndrimi i gjatë i tyre në telefon apo në tablet, është kjo. E para, mësoje fëmijën tanë të fleje herë. Edhe normalisht ai që flen herët edhe zgjohet herët. Por gjumi në fillimin e natës e ka një efekt të jashtëzakonshëm për të pushu truni. Edhe për të pushu trupi. Gjumi i vonshëm, lere që ka ndejta gjatë kohë në telefon tablet, plus gjumi i vonshëm nuk jep
ushimin e dur, pushimin e dur, trunit edhe trupit, dhe ai vazhdon të jetë i lodhur edhe në ditën e ardhshme, edhe çdo vones e gjumit vazhdon të shkakton ndamet moj. Andaj, kjo është regull. Ora 10, maksimumi 11, do të ketë gjumë që. 12 që nishi janë fenomenet gabume që fatkesisht janë të pranishme në shumicën e familjeve tonë. Do të luftu. 10 është kufiri i fundit, 11 mund të jetë maksimumi dhe i te kalum. E 12 që nishi s'ka nevoj kur me ndodhët një gjatë tjilë. E dyta, sjell në shtëpi lodra dhe aktivitet, po lodra konkrete, prej drurit, prej plastike, prej shtofi, lodra me të cilët ka me lutë. E fëmija vetë nuk lunë, ka nevojnë pas, ose edhe një fëmija dhe dy tjerë, ose ti si prind me lutë me te. E tash, kur të vish pi pune, s'ki nevoj me nejtë telefon, kur të vish pi pune, s'ki nevoj me nejtë televizor, rrë me fëmijën tanë, luj me te, bën aktivitete fizike me te, luj me lodrat e ti, një orë, dy orë nëse ka nevoj. Ajo përveç është e dobishme për ty, është shumë e dobishme për te, krijon lidhshmëri edhe forcohet lidha mes ty dhe ati, po shkëmbehen emocionja dhe ndjenja, po edhe ti kënaqesh, sepse relaksohesh duke e pa se si qeshet fëmija, si dëfret fëmija, si gëzohet fëmija me ato aktivitete. Pra, sjell në shtëpi lodra, bën aktivitete të ndryshme, loj fizike, që normalisht përshtatshme për moshën e tyre, përshtatshme për dëshirat e tyre dhe pasionet e tyre, dhe edhe fizikisht zhvillohen, edhe mentalisht zhvillohen, edhe shpirtërisht dëfrojnë dhe rreton. Kjo është dy. Tre, angazhoj ata me aktivitet sportiv. Ai që ka me rak futbolin, nëse është djalë, angazhon me futbol. Ai që ka me rak basketbolin, angazhon me basketbol. Ai që ka me rak handbolin, angazhon me handbol. Ai që ka me rak ping-pongin, angazhon me ping-pong. Ai që ka me rak karaten, angazhon me karate. Ai që ka me rak notin, angazhon me not. Ai që ka me rak kalorsin, angazhon me kalorsi. Me sportet që i ki dhe kapacitet dhe mundësit ekonomike që i ki. Angazhoje me sport. Vjen prej shkolle, bën detyrat, e ka orarin me shku në trajnim, shkon në trajnim, vjen, merë pjesë në përgara, merë vende, e motivon, do thot, edhe e largon prej rreteve sociale, e largon prej telefonit, prej tabletit. Katër, qoj në kurse, duke fillu në kurs të Kuranit, në kurs fetar, në kurs të anglishtes, në kurs të informatikës, në kurs do më thonë të programimit, në kurs të dizajnit, angazhoje me kurse që e ndihmojnë atë me zhvillu veten, po kursi Kurani dhe kursi fetar është elementari, është baziki. Vjen për shkollë, shkon në kurs, ati gjenë shok, kalon mirë, përshtypje, Kurani, këto kanë efekte pozitive, do thotë, tek zhvillimi i fëmisë. Pes, nëziti në lezim, bleu librat përshtatshëm, enciklopedi të nëryshme, libra me pyetje dhe përgjigje, edhe nëzitja ta me lezim, kërko për tyre përgjigje për pyetje gjatë librave që lezohen, merë pjesë bashkë me ta në lezim, organizo, do thot, gara në lezim, kush e fiton venë në përmbrenda familjes, këtë kjo, ndimon që lezimit i shëndrohet fëmijës në kulturë, që fatkesisht gjithë neve në mungon kultura e lezimit. Gjasht, meri me vete në punt e tuja që kje angazhimet jashtë orarit punës. Mere me vete fmi, në uftim të shkurëtër, në angazhim të shkurëtër. Edhe kryon, në më thonë, pjekurit e fmija, edhe jamëson problemet e jetës, edhe bon bised me te, e shef si i kupton gjana, si i mendon gjana, do më thonë, mos e le vetë, po mere me vete në djere nga shtëpia, po jo ta losh në rrugë, po ta marsh me vete në punët e tuja, dhe gjatë rrugës, do më thonë, edhe mëson se qka bon ti, si punon ti, po edhe e bon bisedin me te. Dhe e teta, dhe të mere fëmijën me vete kër shkojsh misafirët e familja. Është një trend i ri, shumë i gabum, vjen buri dhe gruja misafirë, fëmijët ka më dhe në shpe. Do njerë ka arsuj se kanë për të mësu, o më shpesh e ato nuk vinë, pëse se dojnë me nejtë telefon.
do të më nejt tablet, do të më vazhdu dëfrimin e tyre virtual i cili është i damshëm për to. Jo, mere me vetet e mingja, mere me vetet e doja, mere me vetet e tezja, mere me vetet e hala, edhe ky socializim është edhe largim nga ekranet e telefonit apo tabletit, po është edhe ibadet, është edhe do thot përvoj, është edhe kultur, është edhe sevap, është edhe gzim për familjart, edhe 100.000 të mira tjera. Ta shton ymrin, ta shton rizkun, ta shton bereqetin, edhe normalisht një dua që e bën dikush për ty nëse je shkollë mesme, nimon nëse je në fakultet, nimon, kështu që këto janë tet porosi që na i japim porosi për veprime konkrete. Shife, këto veprime ti si babë dhe ti si non nuk mund t'i bësh nëse nuk i përkushtosh fëmijës tanë, nëse nuk e ke kuptu se fëmija jot kërkon vëmendje, kërkon kohën tonë, kërkon angazhimin konkret tëndin me ta. Nëse nuk merresh seriozisht me fëmijën tanë, ki me hup, ka mu dopsu me shëndet, ki me qajt nesër, vonë ka me qenë. Leni këtë budalakijat, leni rritet sociale, leni komunikimet, leni meru me fëmijën tanë, seriozisht, jeto me te, puno me te, ndihmoja atë për të mbrojt nga këto sulme që i bon, e për të pas ai një jetë të shëndechme, një ardhëmëri të mirë, një kultur të madhe, që edhe ai tjetë i aftë si ti për të mbrojt fëmijën e vetë, nëse kur Allah ka me gëzu me fëmijët. Pra, këtu janë tetë mënyrat, këshilla praktike, se si mund të ndihmojmë fëmijët e tonë të paksojnë orarin e qëndrimit të tyre para ekranave të telefonave apo tableteve. Allahu na ndihmoft, është vështirë, po i mbështetem në Allahun dhe në vendos, pastaj në vendosmërinë tonë kena mundësi me arritë qëllimit inshallah. Allahu i ruaj fëmijët e tonë dhe i udhëzoft ata dhe u dha shëndet e bereqet e iman e tanat mira në dynjë dhe në ahiret. Zotë shpëlevit, vesselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.